Në vigjiljen e ditës botërore kundër kancerit, mbrëmja mjediset e shoqatës ESNAF është organizuar një takim nga shoqata e grave Renesanca në Prizren. Violeta Pirana tregon se kjo shoqatë është shoqata e grave e cila duke shënuar ditën e 4 shkurtit si ditë ndërkombëtare kundër kancerit. Sot do jemi mbledhur këtu për ta shënuar 4 shkurtin si ditë botërore kundër kancerit, po edhe njëkohësisht edhe kremtimin e përvjetorit të parë të shoqatës sonë Renesanca. Ajo tha se kanceri është sëmundje vdekje prurse. Sëmundja e rëndë që mund të shfaqet në pjesë të ndryshme të trupit është përgjegjëse për 20% të vdekjeve që ndodhin në Evropë. Çdo vit mbi 3 milion raste të reja diagnostifikohen me kancer, ndërsa 1.7 milion të sëmurëve vdesin për shkak të tij. Në vitin 2000, në Paris, me 4 shkurt, është prur një farë deklarate që në deri në 2030, sa më te bërë që 4 shkurti të ndihet në botë, në çdo vend të flitet për kancer, në mënyrë që të vetëdijson njerëzit dhe të dinë të vetë kontrollohen dhe të zbulojnë më herët kancerin. Sepse kanceri është vdekje pruse, më numërohet si smundje dytë që është në rritje sipër, prandaj shoqata jonë kërkon që sa më tepër ta ngrisim zërin për këtë rast dhe ta luftojmë së bashku, sepse motoja e 4 shkurtit është unë mundem edhe ne mundemi, dhe me thanë kur thot unë mundem, aty në kupton si individ me luftu, edhe ne mundemi si kolektiv, si individ në kuptohet me kontrollat shpeshta, me një jetë më të shëndetshme, si kolektiv për një ambient më të shëndetshëm, me ushqim të shëndetshëm. Për kancelerin foli edhe doktoresha gazmore Bardhi Morina, e cila me këtë rast ka folur për luftën që duhet të bëjmë kundër kancerit, e sidomos këtë luftë që duhet të bëjmë gratë. Dita botërore e kancerit është 4 shkurti, është një ditë ku e gjithë bota merr iniciativën kundër kësaj epidemie globale për ta luftu dhe është një ditë ku në këtë ditë më së shumti bëhet ndërgjegjësimi ndaj kësaj epidemie globale, ndaj kancerit dhe e gjithë esenca ose më saktë me si ta quajmë e gjithë pesha e kësaj dite është që ne duhemi sa më shumë të bëjmë kontrole, sa më shumë të vetëdijsohemi dhe të ndërgjegjësohemi në këtë ditë. Unë duhem të cek, vetëm duhem të përmend disa statistika ku organizata botërore e shëndetësisë, OBSH-ja i kanë nxjerrë në 2008-ën, që në 2008-ën kemi pas rreth 7.6 milion vdekje nga kanceri, nga kjo sëmundje, e cila mendohet që kjo do të rritet deri në 13.1 milion vdekje në 2030-ën. Kështu që në ditën botërore të kancerit me 4 shkurt apelohet nga të gjitha organizatat shëndetësore që sa më shumë kontrole, sa më shumë vetëdijsim, sa më shumë informim ndaj kësaj sëmundje, vdekje prurse që është. Se sa më herët që zbulohet kjo sëmundje, aq më e lehtë është edhe është trajtimi kësaj sëmundje. Edhe shumë të pranishëm të tjerë kanë diskutuar për luftën kundër kancerit që duhet të bëjmë të gjithë bashkarisht. Organizata botërore e shëndetësisë përkujton 4 shkurtin si dita kundër kancerit. Në raportet e saj të përvetshëm, krahas numrit të të sëmurëve, të vdekurve dhe atyreve që i kanë shpëtuar sëmundje së rëndë, OBSH publikon edhe rekomandimet mbi mënyrën se si mund të parandalohet kjo patologji.